Kandidati e Partisë Demokratike në bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët të zonës së Ishkënetës. Mes qindra qytetarëve atje, Duma u bëri thirrje që të mos shesin votën, por të mendojnë më shumë për të ardhme në 4 viteve. Kandidati e djathë u shpresë se do të mbyllë problemet e zonës e në veçantit e kanalizimeve dhe ujit të pishëm brenda 2 viteve të para të mandatit të saj. Pambarësisht se e di që eksperienca juaj, që vujtja juaj, që ajo që keni pa shumë e shumë, ju arrini të boni dalimin, kë keni për balë. Por vetëm një gjë, ju lutem fort. Ju lutem fort. Mos të nderoni sot të ardhmen e 4 viteve për 3 javë. Janë vetëm 3 javë. Me 21 qershor, jam e bindur që ne bashkë do nisim një projekt që dita ditës do të bëjmë më mirë. Premtimi i parë, detyra e parë, përveç detyrimeve të zakonshme që është kthimi dhe pastrimi i kanalit plotësisht dhe kthimi në zonë të gjelbër i pjesës tjetër të kanalit, rregullimi i rrugës me standard rruge, se unë këtu në Durrës shoh dy lloj rrugësh. Rrugët e vjetra, të cilat sigurisht janë ato që nuk janë rikonstruktuar dhe nuk ribohen, shoh dhe rrugët elektorale.